pyetje personazheve nga pamfleti. Përshëndetje, faleminderit që klikuat PPP. Sot jemi në të dielën e fundit të muajit mars, në data shënon 31 mars dhe është ndryshuar madje edhe ora. Akrepat kanë vajtur 60 minuta para, do kemi më shumë mundësi për të shijuar ditën edhe më pak natën. Ndërkohë që na pret prilli nesër. Nisme një ditë gënjeshtrash, por pastaj çelin lulet dhe futemi në përca ëndra shumë të bukura. Të paktën shpresoj që kështu të jetë. Dhe për këtë kam ftuar astrologun e mirënjohur Jorgo Pulla. Përshëndetje Jorgo, faleminderit që je sot këtu. Dhe do doja të dija si do ta kemi këtë muaj prill që nisme ditë gënjeshtrash. Aq ditë gënjeshtra është saqë lulzon gjithçka. Po. Kënaqësi pafund. Një shpresoj. Pranver shumë pozitive. Nuk mund quhet ditë gënjeshtër, por nëse ka ngelur. Ka ngelur, është më tepër kështu ditë lojrash që i bëjmë njëri tjetrit. E respektojmë çdo gjë që njerëzit. Unë do doja që të flisnim në mënyrë të përgjithshme fillimisht se si do jetë muaji prill, pra për të gjithë, pa hyrë në specifika dhe më pas ti marrim shenjat me radhë. Si do jetë ky prill i 2024-s për mbar njerëzit? Po, jemi fokusuar ke shqiptarët, kuptohet. Ky muaj prill është muaj mjaft pozitiv, është një muaj pozitiv për shumë arsye, sepse ka të bëjnë me karrierën, ka të bëjnë me nisma të reja, një pranverë që fillon dhe ka filluar ndryshimi i madh, edhe pikërisht është muaj shumë pozitiv. Nëse i kapim mundësitë që na jepen, për shembull, viti që par është mjaft pozitiv në lidhje me karrierën që kanë bënë, edhe shumë shenja që japin mundësinë dhe çështje të rëndësishme që kanë bënë dhe kjo do të thotë vazhdimsi, kjo do të thotë rëndësi në fushën e punës. Cilat shenja janë më të predispozuara për të patur mbarësi në karrierë? Unë do të thosha të gjitha shenjat, por ajo që mund të ndikoj, janë shenjat impulsive, që po, kanë të bëjnë në ndryshimin e madh që japin, që është tashi, gaforia, peshorja, precapi. Në anën tjetër, kemi shenjat fikse që merren me përditshmërinë dhe mundësinë ekonomike. Në këtë muaj që ka të bëjnë Demi, Luani, Akrepët dhe Ujorët, që japin mundësi, Akrepët dhe ditë që të parë dhe të tretë njërë, është shumë shanse pozitive, momente ideale që ndryshojnë, po do thoni edhe shenjat e tjerë, gjithë shenjat paka shumë kanë fatin e tyre, sepse çdo njeri në këtë tokë krijuesi ka dhënë letër me vlerë për të jetuar dhe na planetet, ndikimet, na dikton, nuk është diçka sepse, dakord, krijuesi na ka dhënë mendje për ta shpërzuar për të mirë. Dhe kur kemi ndikime planetare dhe ne duhet kuptojmë se po të vini re, për shembull, kemi shumë ndryshime, ku kemi hënën e plotë, ku kemi hënën e re, ku kemi eklipse, ku kemi gjëra të natyrës, bobo bëhet nami ose Merkuri në retrograd, ose kemi Marsin që shkon ka shkuar tek peshqit. Edhe shumë planete të tilla që thon bëhet nami për probleme asgjë nuk ndodh. Dhe këta tha me bindje të plot. Po pra se u hap panik para ca kohësh, është Merkuri në retrograd, nuk do jenë mirë shenjat. Asgjë nga këto, dhe këta a tha me 1.000.000%. Dhe çfarë ndodh? Ne duhet kuptojmë, kur kemi raste të tilla, është, e di si është kjo, planeti për shumë kemi në retrograd, ose kemi eklipse. Kur kemi eklipse, dashënor, ose diellor, do të marrësh një tort. Sepse pastron të shkuarën. Nuk është sepse ti ke problem, ose Merkuri në retrograd të rikujton që ke lënë disa probleme pas, ktheo pas, përfundoj, këtë që është përpara. Është njësoj, kur kemi Merkuri në retrograd, marrim këtë, është tamam e si puni një termometri, që nuk ndihesh mirë, atë do të shikosh a ke temperaturë, merr termometrin e shikon që ke temperaturë të shkosh te mjeku. Pra të dikton. E po kjo nuk është bëhet nami. Kjo të ndihmon sepse ke temperaturë, do të shkosh të marrësh ilaçin përkatës, ti të jesh mirë. Ja pra këtë bëjnë planetet ose Merkuri që këto që flasin është paksa egzageruar. Po, ose dhe... e kemi dëgjuar Merkuri në retrograd, ose nuk shkon mirë, se ka vajtur Marsi, ka hyrë ke Luani, është që keq situata. Po. Mirë po, njerëzit, sidomos ata që i besojnë shumë horoskopit, janë shumë. Ndjen një farë paniku me të vërtetën. Është dhe kënaqësia tjetër në krahun tjetër, sepse ka kuptuar tani se cili krah ose se si funksionon astrologjia. Mbaj qefi sepse mund të jenë dhe shumë njerëz që pak të studiojnë
të shikojnë, se mos flasin gjëra që merr nga interneti dhe e thuaj gjë që s'ka lidhje. Që s'ka lidhje. Nuk ka pikë lidhje, po ti dëgjoni dhe shikoni është për të ardhë keq. Ose e kanë kthyer në fall. Nuk kjo nuk kish bëmi, fusim një astrologji. Nuk është fall, vlen të theksojmë ne që nuk është fall. Po. Duhet kuptojmë në fushën astrologjisë çfarë ndodh dhe çfarë duhet bëj. Astrologjia na ndihmon. Ka shumë që po ta kupton njerëz astrologjin, është një ndihmë shumë e madhe sepse edhe ndër shekuj nuk është e shpikëm ne, po e kemi gjetur se kur është krijuar njerëzimi, po të imagjinoni, dhe hëna është piknisja e gjithçkaje sepse është vetëm satelit, themi, ne themi planet, nuk është planet. Po, ne i themi planet, po në fakt është satelit i tokës. Është satelit, po e kupton njerëzit e thjesht. Çfarë ndodh? Hëna do 2 ditë me 2 ditë gjysëm, që kalojnë nga shenja në shenjë. Kur ka këtë ndikim, hëna, jep mundësi në atë kohë, themi në kohë e ardhë. Ose edhe më përpara, njerëzit bënin martesa, bënin thejesa me hënë. Kur hëna ishte në shenjën tënde. Po, martesat ose fëmijët nisëshin me hënë më përpara. Dhe janë pikërisht shenjët e tokës. Ki një rast të shumë më i thjesht. Jorgo, po prandaj pas ka dalë ajo shpreha, a ju është me hënë? Fiks. Dhe ndikimi që ka të bëjnë, edhe the me bindje të sepse nuk është puna studiuar dhe është studiuar shumë në raste, kur kemi hënën e re, hënën e plot, ose bëhen, shkaktohen shumë gjëra, sepse trupi jonë është ujë, jetë. Po. Dhe kemi neve tani si çfarë dhe se kjush, por kështu është, duhet jemi të vëmendshëm. Dhe na jepi dhe i mundësi kur kemi hënën e re për shkakun. Të marrim letër, të marrim një laps, që shkrujmë çfarë do të bëjmë. Çfarë duhet bëjmë? Kur kemi hënën e plot, do shikojmë ku çfarë nuk kemi realizuar për ato plane që kemi. Po. Sepse kur e mendojmë, e ua garantojmë 1.000.000%, sinjali që ndikon te planetet jemi pluhur. Planetesh, e garantoj këtë. Edhe duhet kuptojmë se nga ndonjëherë kur nuk është një kohë e zymt, një gjë që nuk është mirë, nuk ndihesh mirë, ose shiu për shkakun. Lan gjithçka. Por disa nuk është fort mirë. Po. Edhe me kalimin e kohës gjërat ndryshojnë sekondare, momentale. Edhe duhet që të jemi korrekt, të jemi këmbëtok, po që nuk këmbëtok asgjë nuk ndodh. Sepse rrezikun ta bi zotit tek dera, duhet ngjesh vetë ta marrësh. Atëherë për çfarë mund të flasim në një kohë që çdo gjë e bëjmë ne që jemi ne, pra njeriu. Duhet të besojmë në vetveten tonë përpara. Pastaj më sa shumë i mirë në fakt për gjithë ata që mund të kenë aftësi shumë të mëdha, po që besimi në vetvete i kalon shumë brapa. Është problemi më i madh që thon ka dalë dikush se shef thot. Apo për kafe ose shef tan është jashtë asaj çdo gjë. Dhe po ti dëgjoni rëndom të nëpër televizionin. Është për ta keq, kupton? Nuk ka se Zoti a thua ti se Zoti ka çuar këta, se s'ka punë çat bëj, ka shumë punë atje dhe i thon bëj rregulloj çik këto të se gjinat i Zotit. Ose e kanë kthyer pak në fall në fakt. Pra është problem. Është problem. Mirë, për prillin kaç kishim? Po, prillin është pozitiv në të gjitha degët, është vetëmi muaj i pranverorë, sepse në para 5 viteve me këtë vit të 2024, edhe pse të të shikoni bota po zihen nga shumë drejtim, nga shumë ndikime, por është shumë e mirë për marrë vendimesh. Vendime të rëndësishme, qoftë ato shtetërore, qoftë ato individuale, qoftë ato personale, apo çështje të tjera që mund të kemi. Është muaj shumë pozitiv. Madje ka edhe gjëra të mira që neve duhet të lëvizim. Për shembull, ka të bëjë me ligjet. Ligjet që mund të ndikojnë do të jetë diçka pozitive. Ka të bëjë me ndërshtetërore. Do ndjejmë lajme që nuk kemi dëgjuar këtu 23 vite. Por kjo me pozitive apo do japin në një gjë tjetër e do i fusin lekët në xhep të vetë. Nuk i fusin dot në xhep vetë. Është çik problem. Nëse kanë marrë shumë atë do japin çka mbrapsht. Do i kthejnë ça? Do i kthejnë, do i kthejnë. Po ku do i kthejnë këto vetat apo do i shpërndajnë në përgjindje? Nëpër popull. Se ta kesa kafe në fyt. Do shikojmë si një moment tjetër. Do shikojmë moment. Por që do kthejnë lek do kthehen. A do kthehen, ë? Po do kemi. Po hajde fukaroja shkret se gjunaf janë ndër, nuk din ku i kanë. Nëse. Do jetë mundësia. Po. Tani dhe si muaj në çështjet dokumentacione për shkakun është shumë i mirë. E 15-2 është shumë pozitiv në këtë aspekt, që i jepet mundësia, por në përgjithësi mund të quhet muaj pozitiv. Çdo muaj ka pozitivitetin e negativitetin e vet. Patjetër. Por ky ka më pak se sa muajt e tjerë. Po Shqipëria, flasim, ka kaluar dete, ka kaluar oqeane, ka kaluar në më nuk bëhet për rua. Dash nga tërmetet, dash nga gjërat, mund tronditet, po nuk ka. Shqipëria vet në çfarë shenje është? Cilës shenje përket? Shiko,
mund merret tek akripi dhe tek shigjetari, por shumë planete ndodhen tek akripi. Po prandaj është Shqipëria e fortë pra, se çasi kanë bërë pon këmbësh. Nuk tunden male me dëbora. Normal, na bëni ça doni prap në këmbë dobim. Do shikoni dhe rastet e tjera tani këtë periudhë. Apo? Do kemi gjëra. Ç'a do kemi? Pozitive, po gjëra që do dalim sipërfaqe gjëra që do fitojnë njeriu i thjeshtë. Po. Qytetar të thjeshtë. Më në fund, do i vi dita. Do vi dita, po. Do vi dita. Mirë, letyjm tani tek parashikimi i secilës shenjë. Apo ke ndonjë gjë tjetër për të shtuar? Jo. Okej. Fillojmë me shenjën e parë, Dashin. Dashi ka shansin dhe fatin, në fakt, sepse guvernatori i Dashit që është Marsi, ka shkuar tek peshqit. Tek peshqit e shenja intuitive. Kjo do të thotë që mundësitë që jepen ose koha që ata kanë është një moment mjaft i mirë dhe shumë pozitiv për sa përket çështjeve të punës. Mund kanë mundësinë një punë të dytë, mund ta realizojnë. Dashët. Po, shenjës së Dashit. Të 10-dicit të tretë kanë stabilizimin ekonomik dhe mundësi të reja që do kenë tani etutje ku stabilizohet një çështje e lënë për hyjsim dikur në punën e tyre ose një padrejtësi zgjidhet pikërisht në këtë muaj. Në 15-dicin e dytë kanë ndikime shumë të mira. Në çështje që lidhet me anën shpirtërore, këtu mund të jetë diçka që ndryshe mendon, ndryshe vepron, disa lidhje me pengesa, që ka pas dashje, siç është për shembull dash akrep, dash gafore, zgjidhet pikërisht nga kemi datën 10 deri në datën 16, është një kohë shumë e mirë për zgjidhur problemet në fushën sentimentale. Lidhjet që shkojnë në altar kanë ndikime shumë të mira, siç janë me ujor dhe me luan të ditë të dytë, kanë ndikime shumë të mira dhe të pozitive. Shpresojmë, kushdo e qoftë dash, pas të fat këto muaj, edhe gjithmonë, po, sidomos për prillin që po parashikojmë. Kalim ke? Dëgjo, unë gjithmonë uroj njerëzve të jenë mirë, sepse nga njerëzit e lumtur nuk e kur keq. Po. Më pakta nuk do të hedhin syt. Më pakta. Paktën keq nuk të bëjnë. Prandaj unë kujdo, qoftë dhe miqve të mi, i uroj një lumturi shumë shumë të madhe, që të mos kenë kohë pastaj të merren me pislloqe, kupton? Kështu që e kam shumë të ndier kur them lumturi për këdo. Kalojmë ke Demi. Përse për këtë Demi, Demi në fakt, Demi shejtoke. Shejtoke do thotë që jap mundësin, por sa e rëndësishme është ajo mundësi që po jap. Është shumë e rëndësishme. Sepse puna, stabilizimi punës, edhe pse kanë pasur shumë probleme shenjës së Demit me punën, me punën e tyre, pa drejtësitë që janë bërë shenjës së Demit. Mundësi ose çështje ligjore merr fund për shenjën e Demit. Dhe 15-dici i parë që është ideali për ta dhe mundësi që do t'u jepet në zgjidhje të një problemi apo një konflikti të vjetër që kanë pasur në punën e tyre ose një çështje gjyqësore që e bëri pa drejtësi të heqen nga puna, duke se e realizojnë tani. Dhe është pikërisht ky moment, është momenti më i mirë, më pozitiv i që ndonjëherë në këtë muaj, se ka muaj, zoti sa duhet kanë muajin e tyre në muajin maj, por ndryshimi. Jo, fillon që në prill në fakt. Po pra, ishte një ndryshimi që ka tani që fillon, ka filluar Demi në ngjitje në anën ekonomike financiare, por edhe stabilizimin ekonomik. Sepse Demi e ka shumë të rëndësishme në fakt çështjen e stabilizimit e ka pasur financiar. E ka, domethënë është karakteristike Demave që po nuk patën stabilitet financiar, nuk janë vetvetja. Shenjat e tokës kanë këtë gjë. E kanë të gjitha. Nuk duhet pa u stabilizuar një herë, ata nuk bëjnë hapin tjetër. Duhet të jenë të sigurt bëjnë hapin e tyre dhe prandaj Demi thot eci avash sepse nxitoj. Po. Është një shprehje shumë e famshme spanjolle kjo në fakt. Unë të paktën e kam dëgjuar për herë të parë në Barcelon. Mirë, kalojmë tek binjakët. Binjakët. Shenja më e ndryshueshme në botë. Shenja hajri. Të duat shmundurisht, marrëzisht për momentin. Pas momentit dikush tjetër hyn në skenë, ë? Kështu janë binjakët, më duket. Jo, është paksa njerëz që thon binjakët janë me dy fytyra, binjakët janë kështu, janë ashtu. Ska lidhje. Nuk e lidhje. Ua them e... Janë thjesht fleksibël. Janë fleksibël. Janë fleksibël. Gjenë zgjidhje në momentin e vështirë, kur e ke gjenë dikush tjetër. Nuk ka shanse, në këtë botë jo, në botë jetë nuk e di unë, që një të grindën dy në rrugë, edhe mos jetë binjaka që do të ndihmoj. Vërtet. Dhe futet në rrezik, po. Është altruist binjaku. Po, është shumë edhe tjerë e kanë keq kuptuar. Një binjak, sepse binjaka e guvernatorit është Mërkuri. Komunikimi. Dhe mundësit, disa dëgjoj, domethënë rëndom që jo po shesinajër, jo po bëjnë këtë, jo po lëvizin këtë, jo. Ku nuk janë të sigurt,
mund të të pyesin 100 gjëra, mund të bëhen bezdishëm në këtë pikë, por kjo është të sigurojnë. Mm. Sigurohen pra të çka do të bëjnë. Mm. Sepse është shumë kollaj me thën një fjalë që nuk ka bazë. Po. Dhe momenti që binjakët binden për diçka, marrin fushën ekonomike në role drejtuese. Po. Si janë binjakët në role drejtuese? Në role drejtuese binjakët, binjakët janë A-ja dhe Z-ja. Ah, me ata nisë, me ata mbaron. Po, dhe pse kanë mundësin, janë shumë të rëndësishëm për ata që bëjnë, dhe e vlerësojnë punën edhe tjetrin. Një shef e im binjak në fakt më kara super shef. Një shef binjak. Kurse për femrat binjak, kam dyshimet e mia. Një kategori janë shumë të mira dhe shumë zemërgjëra. Një kategori pastaj më janë dukur pak të pabesa, po mund të jetë thjesht jo, një përshtypje. Jo, ta që ju keni përshtypje këtë, unë ju them diçka tjetër këtu juve, kërë këtë që thoni që janë pabesa. So. Sepse, ose të jeti që të parë 2-3 këtë ju, mm-hmm. por nuk kërkojnë soqme, kërkojnë pasnesër. Pasnesër men. Dhe të duke sikur ke e kalon pas dore dhe thot, nuk i levertis kjo për në te. Sepse kanë ndikimin e madhë të së ardhmes. Dhe e soqmeja ikun, thot. So. E nesmer ka ardhur, pas nesër përgatitem. Do me thënë, është shumë avantgard me mendime. Po, është shumë avancuar në këtë fushë. Si do e ketë prillin binjaku? Në muajin prill, binjakët, edhe pse kanë pasur disa vështërsi dhe deri nga data 7-8, kanë dhe që bëjmë planetet Mërkuri në katërkëndësh që bëjmë me Diellin dhe me Marsin, u jep paksa vazhdojnë të ecin përpara, por pak avash. Që do të thotë që i stabilizojnë gjërat. Do marrin me hapa të vegjël. Me hapa të vegjël. Dhe është momenti i tyre që ata shpërthejnë në fushën e punës së karrierës tyre mbas datës 12. Mm-hmm. Kjo është një moment shumë pozitiv, është një moment që do të zgjidhin gjërat sipas gjërave të tyre, mundësive të tyre. Është momenti më i mirë i mundshëm sepse koha ka treguar që janë me fat në anën e tyre dhe kanë momentin e duhur në lidhje me ndryshime të mëdha që ata kanë, sepse është momenti ngadonjëherë shumë njerëz mund të flasin ose mund të thonë gjëra të ndryshme, por unë di dhe ju them që kanë mundësitë më të mëdha që ata kanë në fushën e karrierës së tyre, sepse ka të bëjë me karrierën, ka të bëjë me marrë vendime të rëndësishme, por në krahun tjetër duhet pasur kujdes se gjithmonë shenjat e ndryshueshme kanë diçka në lidhje me punën e tyre, lidhje me ndryshimin, sepse janë të ndryshueshme për një arsye. Mund të bëjnë tre punë në një kohë. Binjakët. Po, e kanë, e kanë. Tridimensional. Po. 3D. Po ti vini re, në disa rast un ka rastisur dhe shkruaj, do të kam këtë punë, do të bëjë këtë në një kohë dhe din shumë mirë në rolin drejtues. Dhe e kanë këtë mundësi dhe ju jepet pikërisht në këtë muaj, por 15 ditë është perfekt për ta. Dhe mund të arrin majat në fushën e ekonomisë së stabilizimit. Me ndjenjat si do janë binjakët? Me ndjenjat. Se janë kështu Latin lover, bën si Latin fajtor. Lover. Janë pak fajtor. Mm-hmm. Janë fajtor sepse për arsye të kohës. Sepse rregullojnë punën dynjas rreth tyre pas dore. Mm. Ajo që do të kenë binjakët që kanë mundësi, kanë pasur probleme ujor. I ujor të ditë që të tretë. Mm-hmm. Dhe këtë e zgjidhin pikërisht në javën e parë të këtij muaji. Mm. E po, edhe është një moment mjaft i mirë për zgjidhur problemet me dashurinë. Dhe ata që shkojnë shumë, që ka të bëjnë binjakët kanë me peshk dhe me virgjeresh. Mm. Është diçka shumë pozitive, madje kanë mundësin e gjërave të mëdha që mund të arrijnë atje ku duan ata. Shumë fat i urojmë binjakëve. Kalojmë tani tek gaforrja. Shenja e më emotive e horoskopit. E lumturisë dhe e dëmshurisë. Po. Gaforrja. Po, sepse është shumë emotive si shenjë. Po, gaforrat kanë pikë referencë familjen. Diklohen shumë kollaj. E kanë gaforët këta. Por e kalojnë shumë kollaj. Shumë kollaj, por janë të drejta, ma janë drejt për së drejti. Lumë ata që kanë gaforë, ose janë me gaforë, dhe mirë ata që nuk e kuptojnë gaforën në punë. Mm. Gaforja është lokomotiv. Gaforja nuk pyet asë në shio, asë në breshë, asë në gjë. O e bërë ato pëlqet, e ka gaforja. Pa. Gaforet po të vini re, ose keni mikesh, ose keni miq gafore. Po patjetër. Dhe po ta shikoni se si funksionojnë. Dhe ka një të mirë, nuk mbajnë për brenda. Ose këtë ke gabim thot. Pa. Po le ç'a bëj un. Po të. A që ka si punë priftet. Mos shiko ç'a bëj un, po jo, to ta tregon. Edhe thot, kjo është gabim. Për mua ti bëj ç'a thuash thot. Por të dikton. E ta jepsi informacion, kështu ti nuk i liver di çfarë. Ai ke gabim e ke mirë bëj si të bësh. Pa. Por gaforet kanë mundësinë e madhe në lidhje me çështjet që lidhen me ekonominë, do të kenë kujdes në këtë 15 ditën e parë të muajit prill në lidhje me kreditime, lidhje me bankat. Kujdes. Do të jesh shumë kujdes sepse mund të marrin një kredi për investim
me dalin dificil. Mm-hmm. Dhe kafaret vërtet lodhen shumë, kanë probleme nga më të ndryshme me fushën ekonomike financiare, por e kalojnë. Kafaret kanë pasur shumë çështje problematike nga 15 janari, madje nga nëntori i 2023-shit, po, në janar morëm veten DC, por kanë akoma rrugë. Shkurti dhe marsi ka qenë pak a shumë i vështirë por në zgjidhje të gjërave, por mbas datës 15 muaj të muajit prill, 15 prill, deri në vazhdimsi do kenë mundësinë e zgjidhjeve deri në datën e tyre. Do kenë mundësi për të rregulluar dhe stabilizuar ekonominë e tyre. Dhe në çështje shpirtërore, bashkim familjar që kanë gaforet, ka një ndikim fantastik që do të thotë me pritjap. Me pritjap, kjo do të thotë bashk nuk bëhen, por pa njëri tjetrin nuk jetojnë. Dhe është dëmshuria dhe dashuria në një moment të caktuar dhe ka të bëjnë lidhjet afatgjatë, nëse bëjnë një lidhje tani në muajin prill, ndikimi më pozitiv, do të thotë me peshore dhe me dash. Domethënë gaforia është po u lidh me peshore ose me dash, shkon martesë. E ka fjoll këto muhabet. Po. Është shkon në syt ju gaforret. Diskutohet, e kanë janë shumë pozitiv në këtë drejtim. Edhe është momenti më i mirë i gjërave të mëdha dhe i kohës që ata kanë dhe mundësitë ju jepen. Po, momenti më i mirë është periudha më perfekte dhe më ideale për çdo njeri. Mirë. Kalojmë tani tek Luani. Tek mbreti kafshme. Ka ngelur. Ka mbetur. Po, për Luanët. Po. Luanët mund të them shumë gjëra. Por ajo që do të veçoj për Luanët. Luanët janë specifik në role drejtuese, janë shumë të matur për flasjet, kanë shumë miq Luanët, bën miqësi. Janë shumë të rrallë ata që bëjnë ose kanë probleme me Luanët, me bashkëpunëtorët, me njerëzit, me ku diun. Është Luani këtë periudhë, 15 i parë, do merret me punët aktuale që ka. Edhe pse do t'i jepet mundësia për bërë një ndryshim. Mund marrë një ofertë pune. Do të jenë shumë të kujdesshëm se mund bien viktim. Mund të jenë mashtrim, ëh? Mashtrim. Luanët vinë re në shumë punë. Vetëm një punë ti dhe thot për shembull, ai e di se shkon nëse ti je shumë punon shumë dhe mua dua njerëz që puna jote në punën tim, biznesin tim, mund të vish sa merr ti atje, merr 5 lek. Hajde tek unë do të jap 8 lek. 3 lek më tepër, dhe ti thua kam nevojë, joshesh, po, joshesh, patjetër, nga oferta. Joshesh. Vjen momenti, a këtu është, sepse shejtani rrit gjërat e vogla. Në kontrata. Po. Këtë do t'i thosha Luanëve mos ta pranojnë. Se është problemi më i madh. Që mund të bëhet, po. Mos pranojnë të paktën ta shikojnë mirë ose i jepet një mundësi kontratë, Maria Patletë ta lexoj, ta mendoj, pra të veproj. Po. Se Luanët janë zemërgjër. Luanët asnjëherë bëjnë një nder, por nuk ka përmendur asnjëherë. Po. Janë vetëm Luanët. Edhe dorëlëshuar në fakt janë, ëh? Janë. Nuk janë nuk janë cungull asnjëherë. Po. Por njerëzit i kanë keq kuptuar dhe në disa raste mund flasin, por Luanët asnjëherë në gjëra të tilla din se çfarë bëjnë, din ku shkojnë. Sepse i ka referenci e kanë diellin. Dielli në anën tjetër nuk ka kënd të vështirë që të bën. Më shumë janë kënde pozitive se sa negative. Pa. Kanë Luan e kanë të vetëm këta. Që ka zodiakut. Momentet që ta kanë në fakt për çështje të punës së tyre, që mund të bëjnë lëvizjen e duhur ose të bëjnë diçka, mbas datës 14 deri në 27, 28 prill, është momenti më i mirë i mundshëm i tyre për të realizuar dhe për të ndryshuar gjërat që ata duan. Por është një moment shumë pozitiv, madje ka mundësinë e një ndikimi shumë të madh përse përket çështjeve që ata kanë dhe është një moment shumë i mirë tani për të zgjidhur problemet e së shkuarës. Sepse po nuk patë zgjidhur problemet e së shkuarës nuk ecën dot përpara. Po. Po të vini re, në shumë raste fillojnë punë. Nuk ka të ardhur pa të shkuar, pa diskutim. Jetës, po. Në çështje shpirtërore. Në çështje shpirtërore, Luanët kanë një ndikim favorit me ujor, me dem, është idealja. Dhe në këndët që bëjmë planetet, pra planetet e Luanit tjenë tek demi ose tek ujori, e janë martuar e pikë. Po. Lokumet i du s'ka për të realizu, ta garantoj këte. Do lokumet, Jorgon, qëfë se juve, ju ecën me dem ose me ujor. Po, me dem e ujor, është diçka shumë e madhe. Dhe në qëfë se përfundoni në martes, fejes, lokumet dhe unë them edhe ftesën e dasmës dhe madje t'i shkosh pa qok, Jorgon, se i martove ti më fundë fundë. Përvirësha mund të them shumë gjëra, në fakt, por ajo që mund të kemi ose më saktë, sepse virëshat janë të shenjat e ndryshueshme.
atë bëjnë shumë me atë gjithmonë, për të vinjere, virjeshat kanë bukurinë dhe qetësinë. Në herë thore që virjeshat, e ti kuptoj, virjeshat thonë që aromat e mire janë shishet vogla. Po. Por pse kanë këta? Sepse këto shenja përgatisin terenin. Pra vazhdoj, pa kuptuar. Virgjeshat, të menin virgjeshat, për shumë, lumë ata që kanë virgjeshat në punë në rol drituës. Ata çfarë bëjnë? Ata e masin me sy se sa metra është. Dhe e di shumë mirë ku do shkojnë. Ata kuptojnë shumë dhe flasin pak. Vini re, shikojeni dhe do ta kuptojnë direkt që është virgjeresh. Mund të zihesh me virgjereshën. Mban. Por ama njerë thot stop, sepse këtu hyn gabimisht. Po. Duron. Dhe ka një të mirë virgjeresha. Ja, virgjeshat janë role drejtuese. Çfarë bën me virgjeshat? Ndash një gjinis femëror apo mashkullore? Po. Por është role drejtuese, se një person ka një dikën më lart. Po. Drejtues. E ka bërë gabim një punonjës institucional, ku diun. Është një gjendje të thotë atë këtu, pa e marrë vesh njerëj. Thotë këthe ndrejhe, qej kohën, ndrejhe mos dalmi sipërfaqe. Domethënë imbron punonjësit e vet, ha? Vargës. Mbrojtës të vërtet. Këtë nuk e di njeriu, po e them këtu për të parë. Po. Dhe virgjeshat do shikoni që do të kemi dhe në Shqipëri, në parlament, ku diun, në shtetëror, në instanca të rëndësishme do jetë virgjeresh. Po. Po, mbajni këtë video. Edhe ja kur ta ruajm grënd këtë video që të do shohim se kush do. Është diçka shumë e madhe që do ndodhë tek virgjereshat. Po. Virgjeshat gjithashtu janë shumë të futur në vende kyçe dhe kanë lidhen shumë me mjekësinë. Jenë shumë e shkencën, dhe në gjëra të ndryshme që ta ka. Ata gjëra që kanë bëjnë duhet pasur pak vëmëndjen në këtë muaj, vitjesha në lidhe me anë shpirtërore. Sepse e lënë pak pasdore. Duke u marrë me çështjet e punës? Çështjet e punës dhe gjëra të tjera. Kam pasur një problematik nëse, flasim, sepse një se është vërtet, për shumë të themi, janë shumë... Janë shumë virgjeresha, pa. I dyti, tret, kjo fa një individ pastaj. Pa. E një individ është tjetër gjë, sepse i shikon në bazë të datë lindjes dhe gjën këndin ku kanë ndodhur fenomeni. Por, gjithsesi, virgjeresh bërca, virgjeresh dem, duhet pasu kujdes. Mund të kenë probleme... Ata që kanë marrëdhënie... Marrëdhënie me këto shenje, me bërcav dhe me dem. Sepse, me dem. Ndryshe, nisen ndryshe bëtisin. Por, duhet kuptojnë arsyen pse. Një grindje, asë të qkajet jetu më përnë pas. Por, gjithsesi, koha dhe momenti është perfekt për të zgjidhur problemet e çështjeve të tyre. Po, shko ideale. Kështu që prillin e keni, merroni me çështjet tuaja se është çdo gjë perfekte. Kalojmë tani tek peshorja. Peshorja. Shenja e balancave. Po, është e balancë, por balancë nuk ka pas të fare. Pse s'ka pas? Po të marrim domethënë, nëse do flasim në 2021-shin, 2021-shin maj dhe 7-or ka pasur shumë probleme peshoret. Kam pasur në lidhje me çështjet ligjore në 2023-shin, çështje pasurie paluajtshme. Mm. Mirë po, ky muaj do t'i zgjidhë këto probleme që ata kanë. Ose kanë blerë një shtëpi, e kanë shitë 2-3 herë ata që e kanë pas. Oh, po, po. Dhe kjo do të zgjidhet si problem. Po do vini re, në Shqipëri do përfundojnë çështje nëna pezull, pra ne do gëzojmë njerëzit, populli. Në shumë të raste, po të shikojnë e shikojnë të zymt, të shikojnë probleme, shikojnë... Nuk e kuptojnë. E kemi thënë që ka shumë i mirë për shqiptarët përgjithësi. Për shqiptarët do shikoni, do më kujtoni, Shqipëria e kam thënë në televizion, që do bëhet Zvicër e dytë. Jo se do është bërë. Do vinë njerëzit, e kam thënë themet madhe, mund shkoni në hën po dishet. Mund shkoni ku të doje barë zëmërshtyrën, le të shkojnë. Por trullin të mos e shesin. Sepse do vinë të punojnë në vendin e tyre dhe nga vendi tyre përfitojnë rrogën që mund marrin 5 fish, ato që marrin atje ku jetojnë dhe me kokë ndorë, në kokë ndorë ku i thonë, problematikat që ata kanë, shumë gjëra që ndodhin, për fat keq, gjojmë shumë rëndomt, për shqiptarët, po e kanë nga halli, nuk e kanë nga malli. Këte u a theme binde për. Por vjen një moment tani, nga 2024, po shikoni, arrum lufte, po shikoni, nami, po bëhet nami, po një lloj paniku, sidomos në rrjetet sociale, do plasi lufta tret votore. Mure, edhe lufta tret, katra e pesta pa kërësi ka, unë them, e di çfarë them, në raste konkrete të tilla, gjithmonë ka pasur, Ballkani ose shtetet, ndryshme. Ka qenë gjithmonë një vatër. Gjithmonë, a muaj ka duruar, dhe do duroj, nuk është absolutisht, nuk ka vend për të, nuk ka panik. Nuk ka vend për panik. Absolutisht. Shumë fjalë të bukura këto. Po të vini re. Ka qenë vend Shqipëria një
asnjëherë nuk ka pas atë shpërthejt me shtetet hinja ose të luftoj ose asnjëherë. Dhe kjo ndërshekuj, atëherë ka qenë kalimtar. Pra nuk ka, për Shqipërinë nuk e shikoj, edhe nuk është rrezikuar. Nuk është rrezikuar. Do të çka kanë hikur kanë për të kthyer gjithë. Kanë për të kthyer dhe do kthehen. Edhe kthehen, po mirë ata që kanë shitur trurin e tyre. Kjo është problem shumë i madh. Ose problemet që kanë ndodhur, kanë janë krijuar. Çdo njeri ikën për siguri. Po. Nuk ikën për ekonomi. Pa themu, me garantoj këtë që, por vjen momenti që ata do stabilizojnë, duke atë ku kanë nisur. Peshorja, Elam? Po, vazhdimësi e peshores. Ka mundësin tani për zgjidhur problemet e tyre në fushën ekonomike dhe financat. Kurse në anën e dashurisë, lidhjet, ndryshimet që kanë me peshk dhe me luan është perfektja. Kështu që fokusohoni tek këto dy shenja. Shkojmë tek shenja më e rëndësishme horoskopit. Ça deliri. Shkojmë tek akrepi. Jo deliri, por kanë mundësin akrepi. Akrepët, shenjat fikse. Po. Thonë që... A shu jemi, gjithë jetën fix. Akrepet, nuk e drejtim bishtin, po. Pa mërësish është kokëfort, akrepet. Akrepet nuk humin kur besimin. Po, ka një besim... Po. Jorgo, më duket dënjëherë një besim prej budallaj, që gjëra do bëhen më mirë, më mirë, më mirë. Dënjëherë, ky optimizmi të pruar. Si me ndonë? Unë nuk do thosha optimizmi të pruar. Unë do thosha optimizm energjie. Të shenerjiv, në që se të vendosur që do bëhet dhe mendon, pik. Shiko, nëse mendon keq, mendon, është problem, edhe energjia, dytela ka këgjena pëndrit, shikojmë një i djetëri, është nulli dhe faza. Po. Kështu kemi energji negative dhe pozitive. Do të pasë kujtes kë marim, si pik reference. Pse mos marim pozitivitetin? Po. Qëfar në koston, nuk paguhet pozitivitetin? Fix. Është shumë ata rase po të vini re në përmjet rrjeteve sociale. Vini re në për internetra. Negativitet. Po. Më shumë ka 70% negativitet dhe 30% pozitivitet. Po dini një gjë që drita do fitojnë ndaj errësirës. Me firmë, me vul i rrokulla. Qoftë edhe 30% si është. Shpresoj. Se vjen momenti, akrepët fillojnë nga hiri i tyre. Po të vini re, akrepët vuajtit. Problematikat që kanë pasur. Vetëm për akrepët mos harkur 2013-2014 që kanë pasur shumë çështje nga më të ndryshmet që ishin në dilemat e tyre, por vazhdimësia, mundësia dhe pozitiviteti tyre arrit të ku janë. Ky muaj është muaj i dashurisë, është muaj i dëmshurisë, është muaj i vazhdimësisë, është muaj i vazhdimësisë së lartë ekonomike, financiare, stabilizim dhe akrepët të matë pulsin për e kuptuar. Edhe është momenti më i mirë përse përket akrepëve që kanë shanse shumë të mira për një nismë ose një punë të dytë, një burim të ardhës të dytë, po ata e kanë mundësinë të realizojnë. Dhe koha ka treguar që po, e kanë mundësinë dhe i arrin qëllimin. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me pricjapët e ditë të parë, me peshk, është perfektja. Kurse lidhjet e reja që ndikohen kanë bën megafore. Ndikimet janë të mira, por do grinde, për janë grinde të dashuria për në të mirë familjes. Kujdes, nga gafore ta krep të dashur. Ba. Mirë, kalojmë tek shigjetari. Shigjetarët shenjë zjarri. Ka një mundësi tani, shigjetarët, të rregullojnë ekonominë e tyre, e kanë të rregulluar. Një shans shumë i madh që ju vjen shigjetarëve në fushën e ekonomisë. Dhe stabilizimit ekonomik, sepse kanë mundësin dhe rëndësin. Në vënd e kyqe, mund kënë ngritje në detyrë, është momenti i tyre që ata të lullëzojnë asusisht po vjen pranvera dhe kanë mundësin shqiptarët të arrin majat nëse ata duan dhe e kanë si pikë. Kurse, në çështjet e tjera të dashurisë, edhe pse shqiptarët flitë të lëvizin bëjnë njërën tjetër, s'ka rëndësi fare, sepse jo janë udhëtarë, jo udhëtojnë thonë, ikin shumë jashtë tërë. Po, e kanë qef udhëtimin, është e vërtet kjo? Po. Si shigjetarë që je, për shembull? U s'ka lëvizur, po, s'ka lëvizur fare, me përta për prëndë. Nuk të thotë, e diku shigjetarë, ka vetë shenjë, unë u athen dhe kam thënë në televizionin, nuk je pasje. Janë planetet, në kohën, për shembull, po të kemi, Jupiteri është guvernatori shigjetari. Nëse çfarë do? Kur kemi një kënd që bëjnë për ne themin individ, kur bëjmë për shembull planetet Jupiteri me Merkurin, për shembull. Merkuri që Merkuri është guvernatori i binjakëve. Ka një
një këndë tre këndësh, e atëre e kanë të firmosur kontratën e punës. Shikoj pastaj kush këndi që është më i mirë, pra ne themi gjithmonë që një astrolog në kohën e duhur, momentin e duhur vendos dhe shikon hartën ku ndodhen planetët, aty do bëhet më e mira. Dhe kjo shigjetarët e kanë. Në 15202 po, mund të arrin majat në ato që duan bëjnë dhe është periudha më e mirë e tyre që të arrin ato që ata mendojnë dhe kanë hedhur në letër. Në çështje shpirtërore, një moment që kanë pasur me peshqit janë ndarë, ka bashkim, rëndoj këta, dhe me vigjër ishte dhe diqit të dytë. Është perfektja. Perfekte. Kurse me dem, sa do një shenjë zjarë me shejtok, është perfektja. E kënë të gjurë dhe unë që jo për nuk shkojnë, jo për nuk për piklidhje s'ka. S'ka piklidhje. Janë shumë të lumtur dhe i ka një jetë. Kjo ka rëndësi. Bricjapi? Bricjapi. Bricjapi më thëmë lem zotë roj. Në këtë mujë, po. Bricjapët janë ekonomistë të shkëllqyër. Bricjapët kanë në dorë gurin dhe arën. Vetëm me gjithë vetë për ta thyer. Një moment që kanë tani, bricjapët, kanë mundësinë e punës. Mbyllin një herë mirë të çështjeve ligjore. Sepse ky muaj lidhet më tepër me ligjin. Me ligjin, por për mbyllur dhe çështje ose disa çështje që rënë jam qafë, i thonë, a njësë përshëndës ti ke fajnë ku djunë, e ti ke bërë një kërkes diku. E mu fajtori. Jo, po këshumë thanë mua, po ti kur nuk e sigurt, nga vjenë këj burim informacioni, pëse ma thua. Ja, pra, jam fajtori. A i tjetër iku, mbajon, atë përgjësin e mban a i që e thoti diçka që nuk është e vërtet. A, ose kapet, në të që ka ndodhë. Por do gjindë e drejta. Drejtësia, drejtësi nuk ka lumaj që ka, këta e kanë. Përgjësapet e kanë. Në fushën e punës, në fushën e karierës të tyre. Një punë që janë hequr me pa të drejtë, e fitojnë gjyqin. Dhe marrin dhe rrogën e dëmshpërblimit. Pa dëmshpërblimin. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bën me dash dhe me peshore është perfekta, pak vëmendje me kafore. Kujdes. Kalojmë tek ujori. Ujori. Ujori meqense ka një ndikim tani, një ndikim pozitiv në lidhje me karrierën, lidhet shumë te karriera. Presi një lajm, një ftesë e marrin, një ftesë pune. Dhe është momenti i duhur nga data 7 e tutje, ku ndikimi më fantastik sepse edhe puna dhe karriera ku ndryshojnë shumë gjëra, por meqense nuk e humbin besimin ujorës, ujorët kanë mundësi në nisje. Dhe çfarë ndodh? Në çështjet ekonomike financiare, edhe pse prishin tani këtë periudhë, por janë të detyruar nga dunia që mund të bëjnë këto gjëra, por është momenti më i mirë i mundshëm për të stabilizuar ata. Dhe kjo kohë është idealja dhe favoritja për sa përket punës, përse përket karierës, përse përket ndryshimeve të mëdha, këta kanë. Nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar, sepse është muaj shumë pozitiv dhe besnik në ato që ka do të bëjë. Po, ana shpirtërore, lidhje që kanë bëjë me Luan, me Dash, është perfekte, dy shenja zjarri. Dhe jep një mundësi, përse përket një pasardhës, është e mundur të ndodhi në këtë muaj. Shpresojmë, i urojmë më të mirën. Peshqit. Për sa përket peshqeve, peshqit kanë një mundësi tani, jo vetëm janë zjuar, por kanë ecur kilometra, sepse Marsi në këtë shenjë ka një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv për të arritur në finish, përse përket punës, përse përket karrierës, përse përket ndryshimit, me kokëforcinë e tyre dhe intuitën e tyre arrin maja. Dhe ka një moment tani peshqit që do marrin një punë në dorë që e presin prej shumë kohësh, do kenë një gëzim shumë të madh në fushën e biznesit. Se çfarë do merren nuk e di. A do kenë vërtet grande? Do kenë bashkëpunim që i bashkëpunim shumë pozitiv, por ta mbaj sekret derisa ta realizojnë, mos ta thonë njeriu tjetër. Ah, prandaj nuk tregon ka ky regjisor. Do shkoj të pyes tim shoq pastaj se ai është peshqit. Njëri nga këta duhet t'i jap llogarinë. Do merr Jorgo telefon ku jesh, tregon Jorgo se ku. Se do të sqaroj. Jurgo, po. Nana në shpirtëror, lidhjet që kanë të bëjnë me gafurre, me shigjetar është perfektja, me virgjëresh është idealja dhe me akrep është vetjeta. Vetjeta, i ke vëmë pikën, mos fol më. Jurgo, do të bëj vetëm një pyetje të fundit, duke patur parasysh që ne parashikimin e bëm për secilën shenjë. Kush mendon që do fitoj Big Brotherin? Do më thënë, kush parashikon se do fitoj Big Brotherin? Cila shenjë? Të bëjë pyetje tjetër unë. Po. Po unë nuk jam parashikues, ë? Jo. Ti mund të bësh pyetje. Ta bëj pyetje në lidhje me këtë. Është një sër siç më thua. Kemi një nisen në ring. Po mirë, kush ka më shumë? Jo, domethënë, Big Brother i mbaron në fund të majit. Okay. Kush mendon ti? Domethënë, kush nga shenjat ka probabilitet që të eci në karrierë? Sa ajo është çështje karriere, nuk është çështje ndjenjesh. Në karrierë, në këtë pikë, në këtë pikë nuk besoj.
Nuk beso në këtë pikë. Ja, nuk do të prononcohesh ti ergo. Jo, nuk kam. Ke anën tënde të fshet. Flet sa flet, po një gjë e mban për veten. Jo, për këtë nuk e them dot. Të falenderoj shumë që ishe këtu. Të nderuar miq, uroj që t'ju kemi dhënë lajme të mira. Nëse nuk ishin lajme të mira, uroj që gjithë prillit t'ju shkojë mbar e më mbar. Kalofshi sa më mirë. Tung. Po, po, po. Pyetje personazheve nga pamfleti. Cilat janë prioritetet e tua në jetë? Një podcast nga Anja.